Akhta al-musallin. Gabimet e namaz falsme. Akhta al-musallin, ya khuana, mumkin nahnu nahsurha fi annana labud naqtadi bin nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kif kan yusalli alayhi salatu wa sallam? Lannu qal, sallu kama raaytumuni usalli. Gabimet e namaz falsme mund t'i përmbledhi me një pikë të vetme. E aja është që të falemi si që është falë i dërguari alayhi salatu wa sallam. Si që ka thënë, falu ne ashtu si më keni parë mua duke u falu. Al-istigjal fi salat, akbar mushkila. Problemi më i madh në të gabimet e namazit është nxitimi në namaz. La bud an tahsul fi salat tuma'nina al-khushu'. Naam. Patjetër duhet që në namaz të jesh i qetë, të kesh frikën e respekt. Lanna rajul salla wa ja'a ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu alayhi salatu wassalam irji' fa salli fa innaka lam tusalli. يعني الصلاة باطلة إذا لا يطمئن لأن الطمأنينة ركن من أركان الصلاة تبطل الصلاة بترك الطمأنينة. Një person kone profetit sër Allah i sëmë është falur me shpejtësi dhe i dërguari Alihi sër Allah i sëmë i ka thonë këthehu falu sepse ti nuk je falë. Ja. Kjo është tylla me madhe namazit që ti esh i qetë në namaz. Ba'dhe nësë janë kur është salat në kërë, Allah këpër, Allah këpër, Allah këpër. Naam. Disa njerëz kur të falen sikur domthon sikur këndesë, domthon falen sikur ai i merr me shpejtësi, domthon ato farat janë në tokë. Po. كذلك انشغال الذهن في الصلاة يعني ذهنه يذهب إلى السوق إلى التجارة إلى الغداء إلى الطعام. Po ashtu prej gabime në namaz është që njeriu të hedh mendjen larg asaj që është në namaz, të mendon në për treg, në për dunjë e kështu me radhë. Hunak ashya tusa'idak 'ala al-khushu' fi as-salah. Bi'idhnillah. Jan disa gjëra që të ndihmojnë që të falësh namazin me frikë respekt. Ad-du'a. E para është lutja. Tad'u Allah subhanahu wa ta'ala ka an taqul. Ti lutesh Allah duke thënë Rabbi, Rabbi ij'alni muqim as-salati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Hadha ad-du'a yaqulu. Na'am. Për shembull ta thot lutjen që ka ardhur në Kur'an, o Zot më bëj për atyre që e falin namazin siç duhet dhe pasardhësim. Na'am. Kadhalik tatbiq as-sunnah, as-sunnah allati fiha an tughayyir ar-rutin alladhi tamshi alayhi la'anna عندنا أن النبي صلى الله عليه وسلم أحيانا يقول مثلا في دعاء الاستفتاح يقول سبحانك اللهم وبحمدك وأحيانا يقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي تنويع بين الأذكار أي أذكار الواردة الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا بإذن الله يجعلك تخشع في صلاتك نعم Po ashtu prej gjëra që të ndihmojnë që të kesh frikë respekt në namaz, është që ti ndrojsh lutjet që kanë ardhur në traditën profetike lidhur me këtë. Pra të mos falësh gjithmonë në njëjtën mënyrë. Mirë po të falësh me lutjet që kanë ardhur ndryshme në sunet. Pra mos falësh vetëm me një lloj gjithmonë, mos e fillosh namazin vetëm me një lutje, po ti ta bësh në forma ndryshme me gjithë ato që kanë ardhur në janë transmetuar në formë të saktë. Naam, ahya mathalan في الركوع يقول سبحان ربي العظيم ثم يزيد بعد هذا لأن قول مرة واحد سبحان ربي العظيم هذا واجب ثم يزيد مثلا يقول سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي يغير يعني في الركعة الأولى مثلا يقول سبوح قدوس في الركعة الثانية بعد سبحان ربي العظيم مرة يقول سبحانك اللهم وبحمدك سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي نعم Ose për shembull në ruku i thot lloje ndryshme të përmendjes që kanë ardhur sa i përket çështjes ruku, siç është do thot subhan rabbiyal azim, t'ia bashkangjit edhe lutje të tjera që kanë ardhur në sunet. Në rekatën e parë thot kështu, në dytën ashtu. Pra e bën një farë përzierje të ndryshme të lutjeve që kanë ardhur në sunet. Idhan al-akhta ta'ti li'annana لا ندرس سيرة النبي صلى الله عليه وسلم هدي النبي صلى الله عليه وسلم خاصة في الصلاة Gabimet pra në këtë aspekt vinë si shkak që ne nuk e mësojmë udhëzimin profetik sa i përket namazit. Ju'ilat qurratu 'ayni yaqul 'alayhi s-salatu was-salam fi s-salah, ya'ni an-nabi sallallahu 'alayhi wa sallam yuhibb as-salah, la bud nahnu nuhibb as-salah, nusalli limadha? Qal afala akunu 'abdan shakura.
Naam. Pra ne duhet jemi siç ka qenë profeti alayhi salatu selam që kur ta dojmë pikëspari namazin, siç është transmetuar nga ai që ka thënë, kënaqësia e syrit tim është bën në namaz. Pra ta dojmë namazin, ta kemi mall për të, dhe kjo është arsye që të kemi frik respekt. Ai dhallabu tuhayyi adh-dhuruf li lis-salah. مثل ما أنت الآن أيام الاختبارات لا تذاكر مثلا عند البحر أو في السوق أو في الشارع لا تبحث إلى مكان هدوء تذاكر فيه كذلك الصلاة لابد تهيئ الأمور للصلاة لا تدخل الصلاة وأنت منشغل الذهن بطعام أو أكرمك الله بحمام أو كذا نعم Po, po ashtu prej gjëra që ndihmojnë në frikë respekt është që ta ti plotësojsh kushtet dhe rrethonat dhe ambientin ta kesh të përshtatshëm për namaz. Për shkak si që është rasti kur domthon kur të përgatitesh për ndonjë provim, ti e përgatit vendin që ti të sa më i përshtatshëm, sa më i qetë, qetë që të koncentruohesh në provim. Ashtu vepra edhe me namaz. Akthar shay yushghil an-nas al-yawm musallin ma huwa? Gjëja që më së shumti ja u largon mendjen namazdijën këtë kohë çfarë është? Ah, al-jawal. أكثر شيء فأنت مجرد تدخل المسجد أغلق الهاتف أغلقه وأصلي وبعد الصلاة بعد ما تنتهي من الأذكار افتح الجهاز لا أشكال Aja gjë që mësë shumë të i shmang njerëzit është në këtë kohë është telefoni. Pra ndaj kur të futesh në gjami ose kur të falësh, ndalë e azanin në namaz, telefonit, në mënyrë që të mësë pëngaj kur të falësh. Wa ajdhan al iltifat, iltifat al musalli. هناك التفات محرم وهناك التفات يسير هذا مكروه لا تلتفت عن موضع السجود نعم Po ashtu prej gjëra që të pengojnë në koncentrim namaz është që të shikojsh djathtas dhe majtas. Pra mundohu që shikimin ta mbajsh për herë me një pikë të veçantë në namaz, në vendin ku do ta bësh sejdën. Kadhalik iyyak an tasna' ashya anta tadhun annaha تجلب لك الخشوع وهي مخالفة للسنة مثل تغميض العينين بعض الناس قال أنا أغمض عيني حتى أخشى نقول لا إلا عند الضرورة ممكن لكن النبي صلى الله عليه وسلم لم يغمض عينيه عليه الصلاة والسلام إذا ما يمكن تغمض عينيك Në anën tjetër duhet pasur kujdes nga disa gjëra që janë kundërshtim me sunetin e që disa njerëz pretendojnë që ato ja japin koncentrimin namaz, siç është mbyllja e syve. Kjo është në kundërshtim me traditën profetike, sepse nuk është transmetuar si ka vepruar kësaj i dërguari alayhis salam. Naam.